Atëherë, ne sapo përfunduam takimin e konferencës kryetarëve dhe në fakt në këtë takim unë propozova shtyrjen. Nuk besti si miri, po presim edhe pak. Mirë si të doni. Për shkak se kjo do sillte vetëm një përshtjellim të situatës. Si shkoni menusën? Dërë, karo. Qka? Si menusën dhe soqë? Pra, kjo do vinë në kostot të mazhorancës që po vazhdon dhe vijon me këtë rrugë. Këtë që thua ti e kam thënë dhe unë një dyherë, po e s'pranon këshillën nga unë. Në favorin as njeriut, as të sidomos... E shkrejta unë nuk vijeta. Kështu që ne e shikojmë më shumë si një konflikt personal. Kjo që në gjedi nuk është e mirë. Ne nuk kemi pse e nisim diçka dhe e lëm në gjysë. Kështu që ky është mendimi im, ky është mendimi i grupit parlamentar demokratë. Faleminderit. Çdo njeri le të shikoj punën e tij.